Mirëmbrëma, si ju kam? Jam duke bërë një video, ose jam duke menduar që ta bëj një video nesër. Dhe do të tregoj më tepër për arsyen përse unë jam kthyer publike. Po përpara se ta bëj videon, jam shumë kurioze të di çfarë ju mendoni. Ka të kështu për kuriozitet. Edhe përgjigjet, domethënë, nuk do i publikoj, porse nëse është ndonjëra që do më pëlqej, mundem që ta publikoj. Por se mos keni frikë, domethënë shprehuni lirshëm si ta ndjeni, si ta mendoni. Mirëmbrëma, si ju kam? Jam duke bërë një video, ose jam duke menduar që ta bëj një video nesër. Dhe do të tregoj më tepër për arsyen përse unë jam kthyer publike. Po përpara se ta bëj videon, jam shumë kurioze të di çfarë ju mendoni. Ka të kështu për kuriozitet. Edhe përgjigjet, domethënë, nuk do i publikoj, porse nëse është ndonjëra që do më pëlqej, mundem që ta publikoj. Por se mos keni frikë, domethënë shprehuni lirshëm si ta ndjeni, si ta mendoni. Mirëmbrëma, si ju kam? Jam duke bërë një video, ose jam duke menduar që ta bëj një video nesër. Dhe do të tregoj më tepër për arsyen përse unë jam kthyer publike. Po përpara se ta bëj videon, jam shumë kurioze të di çfarë ju mendoni. Ka të kështu për kuriozitet. Edhe përgjigjet, domethënë, nuk do i publikoj, porse nëse është ndonjëra që do më pëlqej, mundem që ta publikoj. Por se mos keni frikë, domethënë shprehuni lirshëm si ta ndjeni, si ta mendoni. Mirëmbrëma, si ju kam? Jam duke bërë një video, ose jam duke menduar që ta bëj një video nesër. Dhe do të tregoj më tepër për arsyen përse unë jam kthyer publike. Po përpara se ta bëj videon, jam shumë kurioze të di çfarë ju mendoni. Ka të kështu për kuriozitet. Edhe përgjigjet, domethënë, nuk do i publikoj, porse nëse është ndonjëra që do më pëlqej, mundem që ta publikoj. Por se mos keni frikë, domethënë shprehuni lirshëm si ta ndjeni, si ta mendoni.